Mirëmëngjesi zonja Vjollca. Mirëmëngjes Niki, përshëndetje për gjithë ju që na ndiqni. Dhe sot do të sjellim mishpule. Mishpule, pjesat e zgjidhni vetë, çfarë të dëshironi ju. Ju keni parë që unë mishin e pundës e kam marrë tek KMV-ja. Madje i kam jo vetëm, gjithë përbërës. I kam prerë përsëri se ishin goxha të bollshme, do të them më vonë. Do të bëjmë një kombinim mishin e pulës me këpurdha dhe me qep. Shkojnë shumë të dyja. Na nevojiten 600 gram mishpule, 300 gram këpurdha, 2 speca, një kokër qep të prerë të kshu në formë unazash. Mund të merrni domate të vogla, po u zgjodha ta bëj këtë recetë me domate qershi, 10-12 kokra mjaftueshëm, një lug kafeje të bollshme me piper të ëmbël, 3 thelpi hudra, madje këto hudrat janë shumë të mëdha, 2 do mjaftoshin. 50 gram pancet, i kombinimi pancetës me mishin e pulës si jep një shije të veçantë, kripi për të zi dhe pak ajk në fund që mund t'ja hidhni, mund mos t'ja hidhni. Unë e kam në frigorifer dhe t'a hedh, mos të rëmbe nëmbisat për përbërësit, për arsye se qep, speca, domate, keni të gjithë në shtëpi, mishin e pulës zakonisht e blejmë, këpurdat, unë i kam të freskëta, mund të përdorni dhe nëse keni të konservuara, vasket, po. Dhe që mund të shfrytëzojmë dy herë varet nga po tek këmbëja. Që do të po. Atje i pam ha? Dhe në fund javë gjithmonë. Dhe një çift pancetë që zakonisht ne e mbajmë në shtëpi për të përgatitur makarona, divela apo çfarë të dëshironi ju. Këtë recetë do të përgatisim sot patjetër çik vaj altis. E keni në shtëpi dhe do ta gatuaj me 4 lugë për një lugë për çdo porcion. Atëherë, unë shpravaj që këtë nxjerën, do të hedhë vaj. Pra edhe gramatura që ne kemi në tabel janë për 4 persona. Për 4 persona. Do të filloj me qepën dhe me pancetën dhe do të hedhë të dyja për njerësh. Qepën e ke prej jo si zakonisht të vogël, por më të madhe, po, në pjesë sa më të mëdha. Duhet të jetë pak sa e dukshme kur të gatuhet. I ka urdisim së bashku, e lëmë qik derisa panqeta të heqja të lagështirë në saj dhe të bëhet pak më e butë, më e fkërce. Tani hudrën do të presim në copza, nuk do t'ja hedhim tani, do t'ja hedhim një kohë pak më të vonshme, po unë po e bëj gati. Atë thertin tjetër e lëmë, se shumë e madhe. Më qënë ishte më e madhe, jo po. Po. Të gjithë përbërësit, nuk do të gatuan aq sa të theken, a? Unë e kam parasysh gjithmonë këtë, ja, panqeta filloj, i themi ne si kur përvishet një qik, dhe këto unazat e qepve fillojnë dhe shkëputen nga njëra tjetra, i trazojnë një qik, dhe me njëherë, në bas vajt qepës dhe panqetën, do të hedhim mishin, ta ka urdisim mishin, të bashku me këto përbërës, nuk do t'jetë një gjelë me shumë lëngë. Po, duke dhe nga përbërës, ne do të hedhim ujë? Do t'jetë e lëngëshme, por jo me ujën, në trajtën e një supe. Vendosim mishin, dhe përsëri, vazhdojmë me faurdisin të gjithë përbërësit së bashku. Ma dje i vendosim që kapakun tani. Se dhe avujt e ndimojnë. Që avujt e ndimojnë mishin të gatuhet nga të dyja anët. Paka shumë duke e vepruar, kemi përmendur edhe njëherë përbërësit e recetës, duke kombinuar kërpudhat me mishin e pulës. Është një recetë shumë shishme, edhe unë anvisa dhe i them që ta provojnë njëherë. Nëse u pëlqejnë, dhe ta provojnë, nuk do të humbin gjë, përveç se do të kënaqen shumë kur ta gatuhet. Rezultati final i jep edhe pulën suksesit të recetës, edhe duke i lexuar hapat një pas një, duke i shënuar në blok, qofte dhe duke i lexuar në Balkanue. Pa visa zakonisht në kanë ardhur me blok shënimesh, me recetat cila di kanë shënuar dhe kanë gatuar bashkë me ne. Po, ndëgjo, a kanë ardhur se kanë gato që vërtet mund din të përdorin kompjuterin, kanë gato që edhe nuk din, nuk është nga bi, edhe nuk mund të kenë, ndoshta. Dhe unë uroj që mos tjetë kështu, po, kështu që besojnë më shumë tek dora e tyre. Atëhere, si që shikoni, tani nuk kam lagështirë dhe mishi filloj të zbardhet,
Do të vazhdoj skuqja dhe ndërkohë që ne do të hedhim përbërësit e tjerë. Do të hedhim amas, tamasim që ta shohin dhe anvisë. Një lugë gjellë, ha? Ja. Gati po thuaj se... Një lugë t'il gjellë. Një lugë gjellë e sheshtë. Nëse tash një lugë kafe e çaj e bolshme, atëre mund t'jetë dhe një lugë gjellë e sheshtë. Piperi ëmbël, jo djegës. Ka urdisim të gjitha së bashku. Panceta shfillon dhe shiko shkëputet tani. Është ajo pjesa që fillon bëhet kërse. Dhe në këtë mënyrë me sa shoh brenda javës ne arrim të konsumojmë të gjitha perimet e mundshme të stinës po e po, sepse njerë kombinuam karoton për shumë me portokalin, pra dhe kombinimet e frutave, dhe më pas të gjitha perimet e tjera me radhë. Brenda javës, disa herë. Është vërtet, po unë kam thënë që ne mirë është që të shfrytëzojmë perimet e stinës. Është vërtet. Ashtu siç kam thënë për domaten, që na shijon shumë kur e gatuajmë në verë, ashtu them që dhe në dimër, kemi salcat që mund të përdoren. Pa, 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 për... Që japin shije gatimit. Atëherë shiko, nuk do ta lëm asnjëherë, që të nxjerrët nuk ngjisin, por nëse e tejkalojmë edhe të nxjerrja më e mirë, fillon edhe ngjit. Tani do të hedhim kërpudha. Dhe të gjithë e dinë që kërpudhat e freskëta gjithmonë nxjerrin një çik lëngun e tyre. Prandaj her pas here ne e trazojmë që të jemi në rregull, të shfrytëzojmë pra lëngun që nxjerrin ato. Por e rëndësishme është që të luajmë dhe me temperaturën, në? Nëse deri tani unë kisha i çik temperaturën e lartë, tani që hodha kërpurda do ta ulë pak një çik, do të vendos kapakun, që të gjitha aromat, avull, ndihmojnë në zbutjen e përbërësve, të gjithë përbërësve. Tani po i lexoj edhe një herë përbërësit në tabel, në menun ton, në mënyrë që më pas të falenderojmë të gjithë ata që dhe na ndihmojnë ta realizojmë këtë hapësirë. 600 gram mish pule, 1 kokër qep, 50 gram pancet, 300 gram kërpudha, një lu kafe e piperi kuq, 2 speca jeshil, 12 domate qershi, 3 thelpin hudhër, 4 lug gjelle vaj ulliri, kryp, piperizi dhe majdanos. Kjo ishte receta pul me kërpudha dhe me speca, që e shihni në ekran, që besoj se dhe i keni shënuar të gjithë përbërësit e saj dhe mënyra se si u realizua deri në këtë fazë është ndjekur nga dhe shpjeguar nga zonja Vjosa. Ja. Kanë lëshuar lëngë kërpudha? Kanë lëshuar pak lëngë. Tani i trazojmë. Do të hedhim dhe specat. Pra, perimet kur fillojnë dhe djersiten, i themi ne, nxjerrin lëngun e tyre. Më shumë besoj se do të nxjerrin këto domatet, që më kanë tepër lëngë. Po patjetër, do të hedhim dhe hudrat. Dhe do të hedhim patjetër një gotë ujë, ne do ta hedhim këtu. Një të nxehtë. Pra, hudrat janë hedhur pothuajse nga fundi, ndryshe nga gatimet e tjera ku i kemi hedhur bashkë me qepën. Është e vërtetë. Që ka ndodhur. Do të hedhim kryp, ta rregullojmë me kryp. Pak piper të zi, se jo hedhim më vonë, pastaj përsëri kush dëshiron. Dhe do të hedhim tomatet. Perimet siç duken janë në madhësi më të mëdha se zakonisht, edhe domatet të ndara vetëm në mes, kështu që kanë pak a shumë një përmas. Do t'i në copëza që ne kur ta servirim, të duket dhe domatja, të duket dhe speci kërpuda, po, disqe, dhe speci, speci sigurisht nuk do të rritë këtë formë. Tani, kërpurdat, si që pam ne, kërpurdat janë, e kanë ullur nivelin e tyre. Tani, i hedhim një gotë ujë. Si të thuash. Po, i hedhim edhe ujin dhe bëjmë një shkëputje, zonja Vjollca. Dhe nuk e mbulojmë komplet, i gjithë gatimi do të gatuhet me pak ujë dhe me avujt që do të lëshojmë perimet. Do të alëm në temperaturë mesatare, maksimumi 25-30 minuta dhe gjithë shka do të jetë gati. Mirë, bëjmë një shkëputje, në shenjë falenderimi për gjithë bashkëpunëtorët tanë dhe rikëthejemi sërishtë.
Ja ku jemi rikthyer në këndin ton të gatimit, përpara se zonja Vjoza të na prezantoj, sepse mbi tryez ka hedhur përbërësit e tjerë, ka prerë, ka bërë gati që herët në mëngjes, po përpara se të na shpjegoj se çfarë është kjo recetë zonja Vjoza, i bëjmë një përmbledhje pulës me kërpullë dhe me speca, meqense e vendosëm të zjej dhe i kemi hequr gjithë përbërësit e saj. Po fal, ta shohet e pak, tani që po zjem? Ja. E hapim. Duket si më me shumë ujë, do të thotë. Po patjetër. Se i hodhëm një gotë, atë gotën e ujit e tregova si për masë, se mund t'ja kishim hedhur një gjysmë gotë një herë dhe një gjysmë gotë në çik më vonë. Ja, tani të gjithë përbërësit këtu po zjejmë, patjetër në temperaturë mesatare, jo në temperaturë të lartë, do t'i vendosim kapakun dhe do t'a lëmë në këtë formë siç është. Si e përgatitëm? Përbërësit i lexova? Po, i lexova përbërësit para se të shkëputesh. Tani do të hedhim fillimisht vaj në tenxhere dhe më pas qepën të prerë në rraf. Më pas do të shtojmë qepën, do të shtojmë 50 gram pancetë. Do ta kaurdisim derisa panceta dhe qepa mos ketë ujë në tenxhere. Menjëherë pas pancetës dhe qepës do të hedhim copat e mishit. Do t'i trazojmë duke na ndihmuar kapaku që mishi të fillojë të zbardhet. Të kapet një qik nga anët, duke e këthyrë dhe njerë tjetër për sëri vendosim kapakun. I ka udisim së bashku, pastaj do të fillojmë me perimet që kemi për para. Do të shtojmë fillimisht një lugë piper të kuq, të ëmbël, e trazojmë, hedhim këpurdat, hedhim specat, domate, do të hedhim hudrën të prerë në copa, jo të grirë shumë timët. Pra, qëllimi është që të gjithë përbërësit që kemi ne në tryezë, të jenë të dukshëm kur ne ta servirim, pavarësisht se ato do të ulin e vegjin e tyre, ndoshta edhe ngjyra do të ndryshojë paksa, sigurisht nuk është ngjyra si e freskët, por ama të duket domatja, të duket speci, të duket gjithçka që ne hodhëm në tenxhere. E rregullojmë, mirë është që uji të hidhet gradualisht, uji gjithmonë duhet të jetë i nxehtë kur të hidhet në tenxhere, një gjysmë gotë një herë, një gjysmë gotë më vonë, duke parë dhe duke trazuar herë pas here, që ajo të mpikset dhe të bëhet diçka si kremoze. Asë shumë me lëngë, por... Duhet jetë kremoze, dhe unë në fund do të shtoj vetëm tre lugë ajk për ta realizuar, për ta dhëmë ashtu si që dëshirojmë me. Kaq. Mbaroj i kjo pjesë, besoj se... Dhe domatet dhe specat i hedhim pothuaj se një herë. Në të njëjtën kohë. Kjo recet? Tani, do të shoqëroj me një salat ndryshe nga salatat e tjera. Është ne në ide kemi salat domate, kastravec, jo. Do bëj kombinimin domate me kunguj, me kunguj të njom. Mirë, sa më erët tjetë në gjyra e kungullit të njom, aqë më mirë. Mos ketë fara brënda dhe nëse ka fara, ne do t'a heqim pjesën e farave. Interesant nëse pas ka dhe vez, pas ka tabas, po që... Shoqërohet me vez të zjerë, nëse dëshiron është mirë që vezat tjetë edhe surbul, mund t'a servirim dhe në pjata gjami ose edhe në gota të gjëra, për një porcion mund t'hiden 2-3 lugë nga kjo salat që do t'gatuajmë, bëhet pak pikante me tabasko, duke hedhur dhe vajulliri pa tjetër, vajulliri altis, krip dhe qep të njoma. Të bëjmë kështu dresim më vetë të kombinim, po t'ja hedhim veç e veç. Do t'vendoset, me që do t'a vendos në pjatë, jo në gotë. Kjo salat tjetër. Salat flutur ose marullë e... Në ngjyrë, si ngjyrë kuqe, marullë e kuqe. Është në shi e ëmbël, është një salat e butë, është shumë e shishme. Mund të përdoret njësoj me kombinimet ndryshme si salata jeshile, dhe më thë nuk kanë ndryshime, se ndryshojnë gjyra, ndryshojnë edhe kombinimet. Madje është më e ëmbël dhe më e butë si salata jeshile, marullë. Në regullë, ne do të vazhdojmë... Unë ndërkohë do presë për sëri pak kungull dhe qepët t'i bëj gati. T'i bëjmë gati që në pjesën tjetër, në pjesën e dytë, ne do të servirim edhe... Duke kontroluar her pasere dhe gatimin. Edhe salatën, pa. Tani, me qënë se do të ndryshojmë menun të dhe përbërësit për t'i ardhur në ndimë sëri shanvisave, përbërësit e salatës do t'i shkruajmë në menu, por lezoj dhe njerë përbërësit e të parës dhe më pas shkëputemi. Pull me kërpudha dhe speca, 600 gram mish pule, 1 kokër qep, 50 gram pancet, 300 gram kërpudha, 1 lugë piperi kuq, 2 speca jeshil,
disa domate qershi ose mund të përdorni, mund të përdorin këto domate, jo domate qershi, po domate të tjera apo jo? Mund të zhvendësohen nëse kemi. Domate vogla po të prerë në katërsh. Të prerë në katërsh. Jo domate të prerë të hequr lëkurën në katërsh. E kuptoj. Në copëzat më dha. Sipas alternativave, 3 thelpin hudhër, 4 lugë gjelle vajulliri, krip, piper i zi, majdanos. Besoj majdanosi nga fundi hidhet kur të serviret, një lugë majdanos i grirë hot. Ndërkohë zonja Vjosa ka nisur edhe me recetën tjetër, paksa. Për t'i prerë dhe për t'i bërë gati për bërësit, që kur të rikthehemi, t'i kemi në mbitryez dhe të nisim ta montojmë recetën tonë, salatën, interesante dhe shumë të veçantë. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, do t'jetë kolegja Nisida Tufa në hapësirën informative në News 24, sigurisht do të rikthehemi së bashku. Mirë se u rikthyet në pjesën tonë të dytë të gatimit, sikundër e përmendëm, do të mundemi të servirim të dyja recetat në këtë minutë, apo jo? Atëherë, receta e parë, po thuaj se është në përfundim. Tham që nuk do të ketë shumë dëm. Nuk është në formë supe. Tani ne të mbarojmë një me recetën. Do t'i hedhim 3 lugë gjelle, ajk. Ndërkohë ke bërë përbërësit e tjerë, Donja Vjolta, të salatës. 3. Dhe nuk do t'a trazojmë këshu fort, por me shumë kujdes, ma dje. Duke ndihmuar, duke e bërë në këtë formë. Kungullin e përdorim shumë mirë në supë, edhe në shumë gatime të tjera, por edhe në sallatë ka një lloj përdorimi të tillë. Po. Siç e shikoni, ja, e kthejmë edhe mishin pak. Mishi ka zier plotësisht. Ja, kështu tjetë e dukshme, nuk ka problem dhe pjesa e ajkës e largojmë. Dhe është gati për të servirur. Ma dje, mirë është që edhe gatimi vetë në tenxhere të qetësohet pak, ashtu siç veprojmë edhe me brumin, ë? Pa. Edhe me orizin dhe me gjithçka, vetëm pastat, divela, me njërë sa të gatuhen duhet të nxjerrin në tavolinë. Tani, tham, 2 kunguj të njom, një domate të madhe, ose 2 domate mesatare. Do t'i heqim pjesën e farave, atë pjesën e lëngshme, dhe pastaj tulin, dhe pjesën që mbështillet vej domatja, do t'a presim në kubik, pra nuk duhet lëngë domate. Qepë do t'i presim në unazët të tila, në formë pak të pjerët, kemi 2 kokra vejs, dhe ato do t'i presim në fund, dhe do t'bëjmë një dressing. Do t'hedhim, unë e hedhë udhullën, se dhe mund mos t'a hidhni, shumë pak, pak fare. Sa gati një lukë kafeje? Një lukë qaj. Do t'hedhim vajulliri, do të hedhim pak krip, kemi hedhë herë të tjera dhe piper të zi, sot nuk do të hedhim. Pjesa e dresinit, sepse kjo salat, si që thamë, ka punë, po punën para pregatitore, pjesën e prerjes perimeve, ne kemi bërë gati. Atëhere, mund të servirë një thash në një enxhami, duke kombinuar me vejzë. Nëse vejzën të kombinoni në një enxhami, do t'jetë surbë, dhe shu jo e zjerë plotësisht. Ndërsa unë, me ndova një ide tjetër, ta servirë në një pjatë të shesht dhe i kam zjerë vezën qikë më shumë. Kjo është një salatë që, për ata që nuk kanë konsumuar mëngjes, mirë po vjen dreka, do hanë drekë në orën 1 ose në orën 2, nga ora 11 janë midis drekës dhe mëngjesit, nëse nuk kanë konsumuar gjë në mëngjes, kjo loj salate me një kokër vejz i mban plotësisht dhe shumë shëndetshme. E përton një vakt, një shëqëruse i një gatimi, po është një vakt më vete? Një diz vakteve, një mëngjes i vonë mund të themi, dhe në mban shëndetshëm dhe mirë deri sa të vi ora për mëngjes. Në ndodhë shpesh, mua më ndodhë shpesh dhe ty vetë sa herë të kam dëgjuar. Nga profesioni që nuk e mundësi të hash mëngjes, sa po qoesh dhe ikën... Tani, në këtë tas, unë do të kombinoj domatet. Si që thash, nuk ka pjesë të lëngshme, do të hedhë kungujt. Do të hedhë qepët. Do të hedhë pak kopër, jo kërcelin, duke i prerë me dorë, këshu gjethet të mëdha. Kopra me kungullin edhe në gatim, kur e gatuajmë kungullin me kopër, shkon shumë.
I lëm këto mjaft. Dressingu që u përgatit. Po. Mund t'i hedhim dhe i çik vajulliri tjetër. Se kishim sasi të përbërësve. Dhe, nja 2-3 pika tabasco. Do t'jetë jo pikante në masën shumë, po pak fare i jep një shije të veçantë. E kombinuar pra me vezën. Pra në gjithë këto përbërës, do t'i trazojmë. Dhe do ta bashkojmë me pjesa e sallatës, nuk do të spërkatet me dressingun. Do është më mirë të marri e merr shijen se ka mjaftueshëm. Po. Po. Dhe efekti i kombinimit të ngjyrave bën të veten për t'i dhënë edhe më tepër. Pikërisht për këtë, unë zgjodha këtë lloj sallate. Ja, nuk do desha që këto të më kaloshin këtej. Dhe këtë majdanozin e ke për pjesën e gjellës. E gjellës. Në mënyrë që t'i largojmë. Dua këtu pak fare kopër për dekor dhe mund t'i largosh këto të tjera, këtë atë majtë edhe këtë. Se zgjedhun. Ose mi lërë këtu këto, se nxjerrim një dras tjetër për të prerë pak vezët. Vete do prita në mes, apo në vogla? Salata këtu është për 4 persona. Në rastin konkret, unë kam dhirë një gjusën veze për persona. Pra e ndarë një kokër vezë në 4 pjesë. Po. Ndërkoj, gjellën në qëfar pjatë e servirim? Me një pjatë të sheshtë, basi s'ka shumë rëngë. Ma dhe duke cikur është një salatë festive, a? Po, imi afer festave, kështë do fillojmë që edhe idet të jenë të përquara drejt kësaj... Ja. Ideje, po. Salata përfundoi. Përbërësit i kemi të shënuar në menu. Deri sa zonja Vjoca të bëj gati për të servirur gjellën, unë po i lexoj dhe njerë përbërësit e kësaj salatet, cilën sa po e përfunduam, ishte me kungu dhe vezë. Shumë fare pak majdanosa, jo shumë, që ta teprojmë, dhe kryesisht vetëm gjethet. Po, pasi të ketë përfunduar dhe të kemi vendosur të nxeren për të qesuar. Ndërko, shihni në ekran përbërësit duke i shënuar përbërësit e salatës me kungull dhe me vezë, ju nevojiten 200 gram kungull i njom, një kokër domate, 2 vezë të zjera, 2 qep të njoma, gjysëm tufe koper, 2 lukë gjelle vajulliri, kryp, piperizi dhe tabasco. Përbërësit e recetës cilat i shihni në ekran. Përbërësit e gjellës me mishpule edhe me kërpudha, berimet cilat i përgatitëm në pjesën e parë, i kemi lexuar me gjitha të gjithë përbërësit dhe recetat që zonja Vjoca sjell në këndin tonë të gatimit, ju sigurisht i lexoni edhe në balkanue.com në rubrikën gatimi. Jemi drejt fundit, është momenti që ne t'i servirim të dyja pjatat dhe t'i përshëndesim anvisat. Ju morëm kohën e tyre për të na ndihmuar dhe për t'i mësuar një kohë e vlefshme për të mësuar receta të reja, për t'a bërë sa më shumë të larmishme edhe ju artin tuaj të gatimit në kuzhinat tuaja. Për t'a afërmit, miqt, në grumbullimet të ndryshme, apo jo, zonja Vjolca? Të lumë shinduar, të t'i provojmë pak të dyja? Kur më delë kjo për para, unë sigur se kletose të qësi shumë. Bashme me shumë rëmurë doj unë dhe shumë e në doj. Êshtë një defekt që ambisa do të më pranojnë këshu si që janë, po zgjidhja është shumë mirë, ne kemi zgjidhjen tonë për të larë. Ne kemi ngjyra-ngjyra, në aroma të ndryshme. Që të naruajnë edhe duart, të mos në plasariten. Êshtë një kombinim aroma, është një kombinim i mrekullueshëm. Kuqe e bardhë, jeshile, ngjyrë vjollë, gjitha ngjyrat janë të avës. Faleminderit Ava që je bashkëpunëtore e Vila 24. Ne me ty kemi enë më të pastra
dhe gota që shkëlqejnë. Dhe duart shumë të buta. Që është më e rëndësishme, sidomos për ne që jemi në ekran. Të gjitha anvisat e dinë se çfarë duhet në shtëpinë e tyre, kështu që e zgjedhin. Ne kemi bërë zgjedhjen tonë. Të lumshin duart ty zonja Vjollca. Faleminderit. Faleminderit për të dyja recetat. Ujë fab sigurisht. Falenderojmë që është në tryezën tonë dhe falenderojmë ty zonja Vjollca që ke ndjekur me vëmendje gjithë rregullat dhe udhëzimet që ne sjellim përmes insertave dhe këshillave të ndryshme praktike për të konsumuar sa më shumë ujë. Po, është vërtet. Faleminderit edhe një herë që na keni ndjekur. Përshëndetemi së bashku, miropafshim. Miropafshim.